pajtohen me deklaratën e Ali Ahmetit në intervistë se nuk ka marrëveshje me VMRO DPMNE-n dhe se është e qartë se nuk do të ketë shumicë për ndryshimet kushtetuese. Kështu u përgjigjën kryetari i VMRO DPMNE-s Aleksandar Nikolovski pas intervistës së djeshme të televizionit 21 me kryetarin e BDI-s Ali Ahmeti, i cili u shpreh bindur se do të ketë ndryshime kushtetuese. Најчесто не се славам со Али Ахмети, но има една работа со која што ти се сложам, а тоа е во самото интервју кажа дека договор со ВМРО ДПМНЕ за уставни измени нема, како што и кажа дека ВМРО ДПМНЕ уставни измени под бугарски диктат нема да гласа. Така што тоа е потврда и на нашиот став. Нашиот став останува непроменет. Јасно е дека во собранието нема двотретинско мнозинство за изгласување на уставните измени. Најдобриот излез од оваа политичка криза се предвремени избори. Në intervistë për televizionin 21, Ahmeti u shpreh optimist se seansa për ndryshimet kushtetuese do të vazhdojë në nëntor dhe se do të votohen ndryshimet e kushtetutës. E debati për ndryshimet kushtetuese ka përfunduar. Do thirret seansa e radhës, nuk e publikoj, nuk është për ta ndarë me opinionin datën, por do thirret. Dhe në momentit që thirret seanca, bëhet votimi. Ahmeti megjithatë në intervistë i tha liderit të opozitarës VMRO DPMNE Kristian Mickovskit se duhet të jetë më përgjegjës dhe të mbështesë ndryshimet kushtetuese. Kristian Mickovski do të mendojë gjërat mirë sepse mban përgjegjësi si lider i partisë, si lider partisë. Gjërat u ndodhin si duhet të shkojnë. Po domosdoshmëria është ndryshimet kushtetuese duhet të ndodhin. Ne nuk duhet të hongim shansën e ardhë, ne jemi para hyrjes në zonë rusore, në bashkimin e Europian. Seansa për ndryshimet kushtetuese pas ndërprerjes së saj më 18 gusht ende nuk ka vazhduar. Debati mbaroi ndërsa në debat duhet të votohet nevoja për ndryshimin e kushtetutës, përndryshe ndryshimet kushtetuese janë kusht për vazhdimin e rrugës drejt bashkimit e Europian.